Argumenti të qenës është gjithmonë më I lehtë se argumenti të paqenës. Ekzistencën e një lloji molle mbi tokë mund ta vërtetojmë duke treguar edhe vetëm një kokër prej atij lloji. Kurse personi që pretendon se lloji në fjalë nuk ekziston, mund ta vërtetojë pretendimin e tij vetëm pasi të ketë shëtitur çdo cep të tokës. Dhe kjo do thotë vështirësi në përmasat e të pamundurës. Prandaj, mund të themi se e paqena kur nuk mund të vërtetohet. Gjithashtu, dy vërtetues dëshmitar para pëlqehen ndaj mira kundërshtuesve dhe mohuesve. Po që se dy vetë kanë rënë në marveshje mbi të njëjtën të vërtetë, mohimi asaj të vërtete nga mira vetë me anë të vështrimeve të tyre të ngushta, nuk ka asnjë vlerë. Ekzistenca e Allahut është e vërteta më e madhe në univers, dhe argumentet që vërtetojnë atë janë të panumërta. Sigurisht, për besimtarin e vërtet, ky fakt nuk ka dyshim dhe nuk ka nevojë për argumentim. Megjithatë, vetë Allahu kërkon të na bëjë të njohur veten, jo me anë të individualitetit të tij të lartë, por me anë të veprave që ka krijuar dhe udhëzuesve që ka dërguar. Në Kur'anin famullart, Allahu thotë: Ne do t'ua bëjmë atyre të mundshme që t'i shohin argumentet tona në horizonte dhe në veten e tyre, deri që t'u bëhet e qartë se ai Kurani është I vërtetë. A nuk mjafton që Zoti yt është dëshmitar për çdo gjë? Argumentet e ekzistencës së tij mund t'i ndajmë në dy grupe: argumentet në gjithësi dhe argumentet në tekstin fetar, ku përfshihet Kurani famullart dhe profetët e tij të nderuar. Argumenti I mundësisë. Gjithësia dhe të gjitha elementet përbërëse të saj janë nga lloji I qenieve të mundshme. Ekzistenca dhe mos ekzistenca e tyre janë në raport të barabartë ndaj njëra tjetrës. Gjithësia mund të ekzistojë, po aq sa mund të mos ekzistojë. Ose e kundërta, mund të mos ekzistojë, po aq sa mund të ekzistojë. Gjithashtu, vështrohet qartë një zgjedhje midis shumë mundësive të ndryshme të formave dhe cilësive të elementeve që ekzistojnë. Për shembull, qielli është në ngjyrë blu, por fara mirë mund të ishte I kuq, I gjelbërt ose I verdh. Fruti I shalqirit është I gjelbërt jashtë dhe brenda në ngjyrë të kuqe, por fara mirë mund të kishim një kombinim tjetër ngjyrash. Shpejtësia e dritës mund të ishte më e madhe ose më e vogël. Edhe vetë njeriu është një qenie e mundshme. Ai ekziston brenda një kohe të caktuar me disa veçori të caktuara që edhe ai vetë nuk I zgjedh dot. Atëherë, çdo qenie e mundshme duhet të varet nga një shkak jashtë saj, pra që të ekzistojë. Duhet të jetë një shkak I jashtëm që mundëson së pari ekzistencën e saj, pastaj edhe format dhe cilësitë e ekzistencës së saj. Ky shkak duhet të jetë patjetër një qenie domosdoshme, pra me ekzistencë të domosdoshme. E të përheshme. Dhe ky shkak është Allahu, Zoti I gjithësisë.